وإنك لعلى خلق عظيم. Nëruar shkues, selamu alejkum dhe mirë se takohemi në emisionin në sondëm të drejt për drejt në hektari i vullosur. Të gjithë muslimanët janë të pajtimit se sahabët dhanë kontribut të pa kontestueshëm, sakrifikuan shumë si dhe për colën fejnë me përpikmëri si dhe saktësi të jashtëzakonshme. Sonte do të shohim se si ata cilat elemente i bën ata që tjenë kaq të suksesshëm. Këtë temë dhe diskutojmë në emisionin e sonte bashkë me Hoxhën Isramën. Hoxhë, selamu alaikum dhe mirë se në ardhë. Aleikum selam dhe gjimë se gji. Hoxhë, respekti umetit për sahabët është jashtëzakonshëm, por ky sukses nuk është i imponuar. Këtë sukses sahabët e arritën me punën e tyre, si në kuptimin e fejës, kontributin, sakrificën që ata bën. Cilat janë elementet pra që i bën sahabët kaq të suksesshëm? Bismillahirrahmanirrahim. Allahun e falenderojmë dhe vetëm për ndihmën dhe falë kërkojmë. Dhe sikur që përmendën në fillim vëllai nderuar, me vërtet sahabët janë gjenerata më e pakontestueshme, më e pranuar, më e lavdruar, më e dashur nga ana e të gjithë muslimanëve. Pavarësisht të thotë gjeneratave, kohërave, vendeve ku muslimanët u gjendën dhe gjenden, sahabët mbeten gjenerata më e pakontestuar, madje gjenerata më e lavdruar dhe më e mirë që të gjithë muslimanët i kanë sytë ka ata. Dhe normalisht të gjitha ato tekste kuranore dhe porositë pejgamberit sallallahu alajhi wasallam të cilat flasin për respektin që duhet t'ia kushtojmë ashabëve, dashurinë ndaj tyre e kështu me radhë, realisht nuk kanë të bëjnë me një lloj detyrimi të pakuptimt. Por nëse shikojmë me të vërtetë në biografinë e ashabëve në tyre do të gjejmë se ata me të vërtetë me suksesin nga Zoti xhallahu ala, përmes mësimeve të pejgamberit sa më merituan kët. Dhe këto elemente janë të shumta që i bën ashabët do thotë të ktill që ata ta përcjellin mesazhin hyjnor si duhet, me besnikëri, me saktësi, me vërtetësi. Dhe si pasojë kësaj të bëjnë një referencë pa kontestueshme dhe pa anashkrueshme të gjithë muslimanëve. Patjetër. Sepse për këtyre elementeve për pesë nga ato kemi folur në takimin e kaluar, sikur që të kujtohet, ku kemi thënë se pasimi i pejgamberit alayhis sallam ishte më vërtet një element i rëndësishëm që ishte i pranishëm me fuqi dhe me prezencë të madhe në jetën e ashabëve të pejgamberit alayhi sallatu wasallam. Andaj pasimi bënte që me sukses të përcjellin emanetin. Po janë disa nga pikat që kemi përmendur në misionin e kaluar, sikurse sakrifica dhe mundi, uniteti mes tyre, respekti ndaj referencave të dijes, sepse ata dallon në dije, po, si dhe sinqeriteti. Po, këtu janë disa që mund të përmendim, që ne kemi përmendur në misionin e kaluar. Po, në kaluarën, dhe sot mund të vazhdojmë me disa pika tjera, po, që ta mështë një përmbledhje të elementeve të rëndësishme që u karakterisuan me to ashab të pejgamberit alayhi sallatu wasallam. Pika vijuse ose elementi vijuse që mund të përmandim është kënaria. Ata e bartin mesajnë Allah Gjallahu Ala, e bartin këtë mësim hynor dhe ishin shumë krenar. Dhe nuk ishte ideologjia asoj kohë, nuk ishte civilizimi asoj kohë që i komplekson të ma që ata ishin të, për kundrazi. Subhana fuqie e kënërisë a ashabëve kompleksatet të tjiret. Nëse ashabët e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam buruan dhe dolen në shesh në nivel ndërkombëtar, të them kështu kursimisht në atë kohë, dolen nga një shkretin e braktisur, dolen nga një shkretin e përbuzën në qmuar. Dhe nuk, kjo nuk i kompleksoj ata? Nënën, po, absolutisht, absolutisht. Për kundrazi, ata patë në rrësë më u taku tashme me njerë të civilizime të tjiret më dha. Nuk ishte letë më u taku, për shambull, me diken nga Romakët, me diken nga Bizantët, me diken nga Persianët. Ata këshin tradit, këshin kultur, këshin histori. Ishin të praleshin me fuqi ushtarake, ekonomike, politike, kështu mëra në rafshën ndërkomtarët, aso i kohë. Asabët ku ishin asabët? Një grup rebelesh dhe nëmadesh në shketin që realisht luftonin me zvete për kafshat goje. Dhe levezin poshte për pjetë, do të duke kërkuar ujë. Kështu ata njëshin në arenë ndërkomtarë. Dhe kur filluan të kyqen në këtë arenë ndërkombëtare, të dalin tashmë pas zekës së pejgamberit alayhi sallatu wasallam, realisht të tjerë tentuar me i nënçmu, me i përbuz. Dhe rrëdhëmi nga kjo që
ti vendohet një farë lloj vije, do të thotë ndalse një stop ekspozimin të ashabëve përpara ndikimit të tyre. Kjo është feja juaj, pejgamberi juaj na e tëra që mund të bëjmë juaj një marrëveshje, nuk ju ngucim, po dashët buk japim buk dhe rrini shketin ku jeni. E pa ashabët ishin shumë kënaqur me këtë. Absolutisht nuk pranuan kur farlloi kompromisin këtë tim. Dhe kënaqëria aty në mesurin që kishin i bëri që të tjerët të porulen para gjymeve të tyre. Prandaj kur ndodhi betejë e njohur e Kadisijes, do thotë ku përplasën ushtrit e ashabëve të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam me ushtrin e persianëve, para se të vihet të përplasë ushtrive, u bë një lloj shkëmbimi delegacionesh për të shikuar a ka mundësi për një marrëveshje apo çka do të qoftë tjetër. Dhe komandoni suprem i forcave persian në atë kohë tentoi të kompleksonte ashabët që mos vazhdojnë më tutje. Dhe i tha: ju e jeni një grup nomadësh, beduinësh, që e di keni krizë për ujë, dhe keni krizë për bukë, dhe e di që buka ju kanë zirë jashtë, apëm. Mos u shpenzoni, dhe mos u hargjani, dhe mos dirë një gjak pa nevoj, këthe unë nga keni arë, dhe une bëjmë marveshe me ju e që për 10 vite me radhë, për shambull, ju furnizohet me keqa keni nevoj. Keq ka dojnë, unë ja u bi. Mos e bëni këtë të lash me luftu me superfuqi se problemi ju dele, apëm. Se u përgjizën ata kësaj. Qfar tha, apëtan? Rebi ibni, ishte Rebi ibni Amir, radiallahu ta'ala anhu, ishte sahabi njërë që ishte dërguar Saad ibn Abi Waqqas të negocion me forcat ushtarake të Persisë. Qfar tha Rebi ibni Amir? Tha, është e vërtet që kemi qenë një popull i shkretë i lënda, apëm. Po Zotë në ndrej me këtë fe. Allahu në kanë zirë nga ersirat i njërëncës në dritë në dijes junora. Dhe Allahu na nxori nga adhurimi i njerëzve dhe idhujve në adhurimin e Allahut. Dhe ne kemi dal, shikoj, me mision, sa është këpun bukë as ushqimi. Ne kemi dal që njerëzit të nxjerrin nga adhurimi i njerit në adhurimin e Zotit. Dhe të nxjerrim njerëzit nga ngushtia dhe ngulfatja e kësaj bote në gjerësinë e kësaj bote dhe botës së tjetër. Na kena mision, na kena detyrë këtu. Ju jeni ngushtë me kuptimet e juaja, ju një të ngulfatën me konceptet e juaja. Atë që në adhaj dërguari, alehi sratusam dhe vdic, dhe në ngarkojme këtë emanat, në bëri që ne të ndim përreci para juve. Në kemi arë për të mirë në juaj, në pojushem si një keq, jini shumë ngulfatën, shumë ngushtuar, në e kemi një mundësi që ju të zgjeroni shumë. Të jetoni bukur edhe në këtë botë, por të garantoni vetës ju edhe gjersi dhe kozgjatet përhershme në botën tjetër. Dhe kjo ishte kënaqësia e sahabëve. Absolutisht, ai tentoi mirë, po nuk pranoi këtë ndëshmim. Ishte një kënaqë. Plus asaj. Po. Në rast të tjerë ndodhte që të shfaqte një kuptim interesant të kënaqërisë. Po cilë është ai? Në një nga betejat, një numër i madh i sahabëve u zhurmë. Një nga tyre edhe u zhurmë një pejgamberit të pejgamberit alayhi sallatu wasallam. E kështu me Abdullah. Abdullah ibn Hudhafa. Abdullah ibn Hudhafa radiallahu ta'ala anhu. Dhe ishte i njohur në të kaluarën si njëri do të shumë zotni dhe shumë njëri inteligent. Po. Dhe mbreti i asaj përëndurije që tashmi i kështë të zënë, e thire Abdullah ibn Hudhafën. Ishte person të njohur. Dhe i tha, largohën nga feja jote dhe e aton të adho gjysmën e pasunisë. Shikon me herë, apëta. Oferta parë, oferta të para nëns muese, por para gjysmën e pasurisë. Gjysmën e pasurisë. Ishte shumë për të më rëndësi që ta merrte këtë njeri, nga se me të pastaj godes të largë. Po. E tha, jo kur nuk e bëj këtë, s'ka më interesum. Në rregull, tha unë, duhet më tatu si rob, tha, s'ka problem. U kështetua një kohë të gjatë u la pa bukë, u sprovua në epsh, subhanallah, do thotë ishte i vetmuar i dërguan, do thotë po gjitha këtu i përbalante me kënari. Nuk këthejhe, jafëtoj. Dhe e thiri, e i tha, që ka të mërë me të adhonë gjusë në pushtetit, thashtë, jo që pasunisë, po dhe pushtetit në në përgjitëm. Jo, ja, tha, vjenë shprej e këpë punë. Mërë tja, po kuptanu, po do t'i prapë, po sprish punë. Prapë vazhdoj, të gjimi gjatë, me tortura, me diri sa, e kërsnoj me një vdekje, madje me një ekzekutim shumë mizor,
shumë të mërshëm. E morë një kazan të madhë dhe e futi, futin të vaj, të vluar, vlën të vaj. Dhe e hudhë një njërin të, hëndë e pa hudhë, vëllaj, ju nda mishin nga kockat. Ta dëshem. Falj! I tha, këtu ka me të hudhë. Këtu është vendimi im për me denu ty është këtu me të hudhë. E kjedhë një mundësi që, do të të këthej e shëllë. Shka këtë dhunë, këtë imponim. I tha, Ablebin Hodhafi, i tha, ka marë fund kjo punë dhe borë, thamë. Kjo punë ka marë fund. Bënë qëfar dushti, po unë e kam një kërkes, vetëm. Tha, po falë, cëla është kërkesot? Tha, të më leshtë i falë një dyre qate, për hirë të zotit para se me, pa. Para se me me ekzekutuam. Tha, falë njësat dushëm. A i fillaj më falë. Dhe subhanallah, e nguti namazin, por fillaj me qajt. Dhe kër fillaj me qajt, mbreti mori për ty pëse si duket, është friksuar. U friksuar. Ka ndryshu mendje? Po, u friksuar dhe ndryshu mendje. Po, preta shumë. Tha, kodi që ka të rej, tha, unguta që mështua se po e zgjati dhe tëtë kohën e jetës, apëm. Po. E para. E të dhepse po qanë, thot, po qaj që këtë ndërim që po ma mundësën Zotit të vdes për i të kauzës time, nuk është letë më arritë. Kësha pas që me pas më shumë se një shpirtë, që të dëshmëja Allahot tim se sa e du këtë qaj më këllëzun të avtën. E kure pa e këtë kënari, kësë ka një e kështë të vëllohën. Qyshë Allahot, a i të kuptu, këtu, kjo është kuha e në gësjotëve. Kjo është kuha e... A i të mi thonë këti, Allah, kjo nuk është qështje, tim me më zhvesh nga besimi komplet, pa. Me më shëthur nga vlerat e mija, me më shëthur nga, me më shëthur nga nderi jam, nga morali jam, a me ndonë se qmim për këtë do të këshadon tër këtë për me fitu jetën time, nuk ka vlerë pas kësaj. Ne kemi kuptu vlerë në jetës në një e këtyre vlerave, po nuk janë këtu, po nuk është këj besim, qëfar vlerë e ka dhe jetë, Allah? Qëfar vlerë e ka jetë në shëthurje? Qëfar në mëzbesim, në mohim? Qëfar jetë e ka? Qëfar kuptimi ka? Kështu të ajë mendante, kështu ajë kuptante. Pra ishte gatshëm që atje që kishte vetëm një ta jetë gjithën dhe kjo ishte pak, pak si pas ti. Si pas ishte pak dhe qënë të për këtë. A, kur e paj këtë punë, ta kjo është të kjo është që ka bahni, që kumë s'kumë pak të korë, që ka me kënari. Pa. Kjo kënari. Nuk ishte me dimalsi, nuk e shantë të mreti, nuk e fëjë. Ja. Aj i qëndrën dhe besnik parimeve të ti, e përbalë të i silin me koreksi. Kur e paj këtë, tha, a pranam probre burë veç një kushtë, diqka. Veç një pranaj edhe për të shëja, pëtën. Subhanallah, Zotin e ndryshe gjendrë, pëtën. Tha, qa është? Tha, po thëmë bolë që do. Ishte pak në nëqmim për te, pëtën, me po thëmë bolë. Në anën tjetër do të liroj. Po, tha, të liroj, tha. Po, po thëmë bolë dhe të liroj. Tha, po të puthi veç me një kushtë. Tash. Nxjerr kushte? Po. Sahabi Abdullah ibn Hudhafe? Po, tha, po që Allah tha kam një kusht. Që është kusht? Tha, qëta musliman që në mu me lëshu, apën. Se veqë në me dollë, ta me kun këtës, gjusë së mbuë së pritë e rahat, apën. Tha, në regull, hajde për atome që të më mputh. Subhan Allah. Dhe, ndodhe kështu, apën. Këllë shvejt e gjithë. Ko shkëj me dine, disa zera, njezve, kishe parimor pa. Shumë, nërëzë s'kam provuas një përqinë që asoj sakrifice. Pa. Thanë, si e ka puth mbretin jo muslimani, jo pa. Besimtare, ku e di qëfarë. Pa e kështu për dobit të maja. Kështu shpëtua dhatë dhe këtë, kështu evitu një konflikt madhë që ka posë mëzimë ndodhë. Gjësëse. Dhe e bërë i këpëse që ka kogallë, apëton. Kërë i ndëgjë këtë të zërë, Omeri, radiallahu, në ishte halifin atë ko. Pa. Tha, është obligim për gjithdo musliman që të në Medine, që nesër mas në mojë saktum, me puth të gjithë mbal Ablebin Hodhaf. Ta, kështë të shpagua, jo. Ja. Kështë shpagua. Nga se tha, ti e ke ngrit atë që në lanë të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Dhe me këtë kënari, pa komplekse, kjo është feja ime. Nëse kam bërë krim, si rob lufte, më gjyko, po rob lufte. Nëse kam bu krim dhe i ushtarve të tu caktuar, më gjyko për këtë. Por të më gjyko është përshkak vetëm fesë që e kam, përshkak bindëve që i kam, nuk mundem e pranu kompromise këto. Është e pa mundëshme.
Ne mund të, nëse arzën në rab luft, Abdullah ibn Hudhafe, dhe si pasu e kësojt, është duhet me të ekzekutu ti, ose bëne kompromis saktuara, që i përket paqes, pa. Dhe i përket armpushimit, e këtër gjerë, kjo punë tjetër. E po ti si interesu këtë me full për asgjë? As nuk po më gjikon për atë që më ke ngarku për te, për shka këtë luftës, ti këmple për kërkan, të zhveshëm nga që i kam më dashur, nuk muj. Dhe kure po ajë këtë dashri për këtë fej, për të këtë bindje, këtë kërari për balësaj, e po që nuk është kjo bash bindje zakonshme. Nuk qenë nga kjo vesh një fejër zakonshme, një ideologi e radhës. Nuk ishte kjo një eksperiment i radhës i njerëzimit. E ko ajë një, kjo një, gjithë kush ka një, si kurse e kishin idhujtarat në me, kjo gjithë kush idhë në vetë. Aje kish maru për i kësaj, kjo për i kësaj, sa më nëzikë kush për i kujna, kryozora, gjithë kush e kishte një zotë si mbas konceptit dhe si mbas imaginatës e ti. Për kjo si e nga kështu mërë Allah, këta s'ka kanë kështu, ka kanë tjerëta. Edhe kjo provokon të gjithë mund koreshë dhe njëzve, e qa kjo tjetër. Apo, kënaria ashabve i bënde që, do të ta përcidhë me besnikri në fejnë, dhe të provokon të koreshë dhe tjerë që të interesuon, dhe pasa interesuashin, nuk kështë mundësi me rezistu. Nuk kështë mundësi të rezistuanin. Pa tjetër, disi i pushtëm të kjo fejnë nga të gjithë thaonet, bukuria asaj, ndikimi asaj, mirësia asaj, fakt, argumente që erdhi me të kjo feje, pa dushim, ishtë ato që rrështë bërë njërin që mos të ketë mundësi që të rezistante. Pandaj ka shumë shembuj që ashabët ishin kënarë, por kënaria t'yre nuk ishte me një mëllësi. Nuk ishte, sot dikush dy punë nuk i bënda e fillaj me që u kokën përpjeta. Këta ishin burë, Allah. Këta ishin, këta kishin interes, këta kishin menqëri, këta kishin urësi. Këta dinin që të silën ato. Pandaj nuk në qmonin, nuk ofendonin, nuk përbuznin, nuk fynin, nuk ishin mendilart, absolutisht. Po në qoftë se u vinte e vërteta e caktuar, qoftë edhe nga armiku e pranonin, dhe nuk i pengon të kënaria që të pranonin nga bimet e caktuara. E kjo kënaria e kërkuar. Kënaria e cila në ruan nga mendje madhësia, në ruan gjithashtu dhe nga lakmia, nga si dikush nga lakmia përbuzet dhe në nëqmuat. Pa tjetër. Po dikush nga mendje madhësia dhe vjen. Ne këta ishin mes. Nuk ishin lakmiqar, nuk ishin të përbuzë, nuk ishin, do të thotë, në zhargonin situatës sahan lpires, që e sikur do që jep dhe qëka, ja. Kishin parimet e tyre, por nuk ishin mendje lartë, nuk ishin krye lartë, por ishin modest dhe ishin krenar. Po hoqë, për të arritur gjithë këtë sukses, pa dyshim se duhet që edhe vetë njerëzit jenë shembull, cila ishte shëmbulltyra sahabëve për të arritur gjitha këto suksese, cilat ju edhe i përmendët. Elementi radhës do të që mund të përmendim, si kur që edhe pyte për te, është shembulli. Ashabët e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam arritën që me përpikrita për cilin këtë emanet të gjeneratët e arshme dhe mos të mbetit asë gjë e pa shpjeguar, e pa për cilin nga ajo që e morën nga pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, pa dëshim se këtë arritën e duke qenë shambuj. Ishin shambull në natën. Merë qëfar dhe aspektit e ashabë. Qëfar, qëka të dush merë? A kena mundësi t'i konkurojmë në ndonjë një segment caktuar? Se pa mundësme. Merë për shambull adhurimin që e kanë. Shambull ishin në përë. Merë dijen, shambull. Merë sakrificin, shambull. Si kështë e kemi si, ishin shambuj të gjallë që esën në për tokë. Si kështë të thëtë një mendimtar bashkohër, Zotë jemë shëroftë, thëtë pejgamberi sallallahu sallam, formaj me edukimin e ti, dhe në ashabve, formaj Kur'ana që ecin më tukë. Shpesher njerët nuk kishin nevoj me lezu Kur'anin. Mjaftuash në me pa një sahabe që e banë, kjo në Kur'anër, se kësë bandi që ka qësë është atë. Sheshnin praktikisht Kur'anin të njerëzit, të sahabët. Praktikisht, eshin e po. Praktikisht, moralin e Kur'anit, mirësjellën e Kur'anit, adhurimin e Kur'anit, edukatën e Kur'anit, eshin të personifikuar komplet në ashabët e pejgamberit alayhi sallam. Kë bënë që me qenë me të vërtet të pranueshëm tek njerëzit, me qenë lehtë të deportueshëm tek të tjerët, me qenë ata që me të vërtet me përpikri për cilën emanetin. Nëse nga njerëzit për shembull mund të mshefin diçka nga faktet, madje mund të shtrembrojnë që t'ja përshtatin situatës të tyre nga që s'ka mundësi me praktiku, dhe t'ashtë në shumë në që se nuk e praktikojnë e këtë,
por pretendoj se e ka kështu kuptimin, kjo bidisin konflikt dhe siklet para njerëzve, dhe fatë këtë që njerëzit më për para pranojnë, të shtrembruat e vërteta, se të njëllohës të autoritetit, dhe kjo është shumë shumëtuar. Në që se unë s'ka mundësi me botën bura, kjo që shtot, unë e halas po mëj që të me mri që të dërgje. Ama, vërtet që shtot është të vërtetam. Po e deshët vërtet që shtot është. Dhe nuk duhet një që për shkak të autoritetit ton, për shkak të nështa emrit ton, për shkak të nështa raporte me njerët e kujti qëfar, që të vërtet në caktuar që e dim, t'ja përshtatim, do tëtë, t'ja përshtatim shtrebrimeve tona, dhe, nërga sahabë. Andaj sahabët këtë nuk e bënin kur, ka që ishin shambull në gjitha aspekt, dhe nuk ishin me këtu nga kjesa. Në kështë me këtu nga kërkesa që për shambull nga një të thua, qështë ti po thush ka thonë pejgamber se më kështot e ti po bën kështua? Qëfar sahabi e ti apën? Ja, s'ka thonë kështë pejgamber se më. Ja, s'ka thonë kështë. Andat i kemë thonë sahabët? Kur, Allah. Absolut i kur. Ma dje dhe kur dikush nuk kështë e mund si ti përshtati mësimeve. Dhe kundështon të ndështa duke u arsjetuar në forma saktuara, ishe shumë të rapt. Shikoj këtë rast, sa për jizrë. Pa, cilë ishte? Abdullah ibn Omeri, djali i Omerit, radiallahu ta'ala. Një dit, djemëve të ti po a transmiton një hadith. A i ka në gjuhë një hadith nga pejgamberi sa salem, shikoj tash shembull hëllë. Po a transmiton një hadith. Cilë është hadith? Ka thonë pejgamberi sallallahu salem. La temne'u ima Allah, mesajid Allah. Mos i pengoni besimtaret gratë që të dalin gjemi. Mos i pengoni, leni me shku në gjemi. Dhe një pej bive të Ibn Omerit disi e kapi gjelozia. Ashtë me lëshun e grunë, delë, vërës, vërës, në sabaja kësha me dalin. Apo, këtë si kur së të të dikush? Pa. Tha, lenem në anë në hunë. Tha, vëllaj, s'ka me lonë, kur me dalin? Ai nuk e pat me refuzu hadithin. Pa. Po e pat me tregu një farlej aspekti se aji ishte pak gjelaz. Pa. Dhe aji kështë problem që gruja ti me dalë vazhdimesh në rrugë, në gjami, këthe, më përzijat e tashtu, aty ka njerës tjerë, del, hen, e kështë pak penges. Dhe aji nuk e kështë refuzimin e hadithit, po e kështë dhe si, po më s'ka ndru koha tash, Allah, në atë vakë këni mund me dalë bura gra, po tash ka të një farë burë, të një farë gruja, ka tash, fësim bastia. Pa. Edhe mundua që interpretimin e hadithit, t'ja përshtat gjendje se ti që ati i përshtatëj. Dhe kjo ishte shumë, shumë godice për Ibn Omerin. Ju këthyja baba, Ibn Omeri ju këthyja djalit. I tha, e kulu leke, kale Rasulullah, po të thëm ka thonë pejgamberi, mos i pengoni, po më shkom i pengu, kur sytë mos i pafra. Hec, une po të thëm ka thonë pejgamberi, s.a.s. Ti po thush, une kom i analë, ja, mos kem që bunë e ti më abat tomë, shika. Ishte shembul për me erujt saktësin interpretimit. E pa përësi më tonë që i djuali jam, ti mas i djuali jam, ani, për ty vlenë kjo, hadhe pja bojmë nësë. Pa. Sko këtë kompromise, ka thonë pengamë, djuali jam, aj, që kjo është e vërteta. Nëse s'munët djuali i bënjë mirët një përshtat një të vërteta, dhe i pengën gratë, mbetet e met e djuali i bënjë mirët dhe kur që ma tepër. Mi po të shtrembrot interpretimi i hadithit, për shkak se duhet me urujt autoriteti dikujt, kjo është shumë e keqe. Dhe kjo është shumë e rënd. Prandaj nga njerë një ndoshta mund të hezitojmë me thonë një fjalë se e po kum thonë një herë tash atun, tash sonë ndroj. Po ndroj Allah që ka gola, thotë. Se çka gola, thuaj sot do kështu, kum gabu. Themi njerëz. Ose për shkak unë nuk po mujmë për të u këtë çështje, ama kjo që kështu të burra. Zoti më fal, kush mund më mund gjithmonë dorën, ne mamë të zbatoj, nuk po muj. Ama borxhi kam ju kazu se ç'kë është borxhi ju. Ai, shikoj këtë dhe ishin shembull. Dhe pa dyshim se shembulltyra tyra mundësonte që komo dhe lirshëm ta përcjellin atë që mësuan nga pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Është shembull tjetër shumë që kanë të me këtë pikë, por element i rëndësishëm do thotë shembulltyra tyra. Ata ishin shembull, dhe si pasojë kësaj komat e personit fenë Allahu xhalla xhelalu. Pa dyshim hoz falem për disa nga pikat që janë krenaria dhe shembulltyra, por kishte pika tjera që ata i bënte ka të kompletuar. Mund të inkodrim këtë dhe modestin. E shumë modest, Allah. Subhanallah. Modestin e tyre bënde që njerën më mahnit që ka ka bo kjo fejme këta njerës në lapën. Nëse është të përshamu njeri kënet me njeri 10 vjetë. Agresiv, katastrof, rebel, problem, mëzvetëm. Edhe
kënë dëgju që ishë pranumin i shkollë. O, thur, që kam pranuat, a më zëtë, a? Nuk e dinë ata që kam pranuat. Nuk dinë ata që kam pranuat, a së kjetët. Mas tri vjetë, po këthejetaj. Edhe ti veç po eshe fiziku si është i tina, e jashtë nga. Po së është kënjirë, allo? Nuk e një? Absolutisht nuk e një, në sjetë dhe ti. Ndryshimi se ka pësua. Ndryshim rënsor në raport me prend, me fëqinësi, me ty, me tjetë. Nuk është më asë më përse afer me aj. Qëka thurështi? Duhet të keqen një ashtë zakonishtë sukses me a shkollë, ta ndraj këtë njeri kështë. Ti thurështë që ka mërë kjo shkollë, qëka e pas kam su, qëka i kam bukë të njeri kështu që e kam bukë të. Do të tëtë me njerë kur se ke pa shkollën, si ke pa simtartë, nuk ja din, plan për kur ju nuk din. Mjaftan kjo ndryshim që u bët të kjo, me të kazu se sa ka qenë e shkollë e fortë. A kështu? Pa dyshim. Kështu dhe njerë thonë. Arabët, para se të vinë të shpallje. Ata nuk din që ka është modestia o lavë. Ata nështë emrin ja dinin dhe thërnin për të vargje, për të mburë. Por praktikisht, nuk eshin kështu. Ti parana për shambu, nga mendje madhësia e të pruar, nuk mund të prananin e vlad vajzë. Ishte turp. E vorrastin vajzën për së gjalli. Shpesher i dhim të shpirti, se babë. Mirë, po nuk mund t'i thënë të njerëzve e du këtë qikë. Nuk mund t'i thënë të. Se ishte në kundërshtim me burnin e asaj kohë. Kështu ishte mentaliteti e asaj kohë. Asaj kohë. Ata ishin gjendje që dikush mi angucë buzë të devës. Veç me thoni, pas ka buzë matë fryta devja, me luftu me vite vlavë. Me vite luftu në fest me fest. Par në këtë kërë nësi. Ta shta njerëz, u shëndruan në këjtë të shkë, u transformuan rënsisht. E nga ato aspekte që u transformuan ishte, transformimi nga mendje madhësia, nga kryenetësia, nga kryelarësia, në modesti. Ishte modest. Shukaj e për shambu, Ebu Bekri, radiallahu ta'ala. Ebu Bekri nuk është njëri thjesht, lëndëruar. Pa dëshim. A ishte domthon në kohën para shpalljes ishte njëri me nam të madh. Kishte ndikim edhe para shpallje. Po. Ishte autoritativ për shkak të fisit. Ishte autoritativ për shkak të sjelljes dhe personalitetit dhe karizmës. Ishte autoritativ për shkak të tregtisë dhe pasurisë, ishte shumë i pasur. Dhe kishte respekt të pakontestueshëm. Kur hyri në Islam e përculli një të fatë në kuptim të autoritetit. Pa. Ishte afër pejgamberit sa osanë. Njeri do në që dha mas shumëti për këtë fej. Dhe prap e kërë njëtë autoritet. Sirë do është më usilë e Ebu Bekri. Ka dalë pak se me Ebu Bekri po fletë jam. Do t'ja shtetoj një arogancë, një mendje matësi. Ndo shta, si pas njerëzë. Si pas shumë pa. Koncepte, pas kështë është po. Ebu Bekri vëllë ndëruar, e njifte një plakë Medine. Që s'kisht të askend. E plak ishte një dhije kishte, edhe një kasull të vogël. Deri sa vdesh plaka, që nga kua pejgamberit s.a.s. Ebu Bekër u bu halife. Halife u bu, i pari muslimanve. Me njerë mas pejgamberit, Ebu Bekëri. A di që i bjen kjo? Shumë i bjen e madhe. Dhe Ebu Bekër shkon të në kasull në kësë plaka. Kjo plaka nuk e njefte Ebu Bekëri, ishte shumë e shtyllë mosh. Apo nuk e njefte, veqet në që një gjallë, po bjen po ma flinqit kasull. Ja mjel të dhin, ja pregazit e qumshin. Ja pasën e kasullën dhe ja pregatit ushtimin. Kryetari i muslimanëve të asaj kohë. Ta shpërno kur vjen dikush dhe e shek këtë punët. Ne kemi të kondër në vlapën. A jo më buë ka që i madhëve. Një dy zyre më në tonë veç largohet, apo? Edhe është problem se ka agendin në gjeshe me të kohëve. Është problem me bisedu me te se tash ka dalë se këtu ka rena tënë. Me iherë! Duhet fillimisht me hierarkinë. Po, me herë. Zëvencët, shqiltarët. E kështë më radhë. Me njerë ka pengesa, ka dyrë. Pa tjetë. Ka roje. E kështë më radhë. Shikaj këta më radhë. Kur dikush e shekë kështu këtë njeri, qka thot për mësus në ti o lavë? Qka thot? A thot Ebu Bekri ka pranu islamin se ka pagu pe kamerëzat? Po qëfar pagu me këtë që pjamle dhinkë se gruja o lavë? Kjo me kompër... Gjithë se ishte pasanik. Ishte pasanik i madhe, Allah. Ishte pasanik i madhe. Në bante këta, nga modestia ti. Kjo ishte pasanik, kompër... Halife, Allah. Erdi njëri nga Romakët, delegacioni me taku o mire, radiallahu ta'ala, halife, Allah. Pas e Bubekrit ishte o mire. Pas e Bubekrit ishte o mire.
Ata është i mësu normal, ka protokolle, ka asë të veç me pa në rrugë, ato që pëkallon është bëgi punë e madha, e pa është mretin, ato. Është shtirë me taku. Problem, njështë problem. Njështë të thjeshtë, problem me taku. Problem është mi ka du një ankesë, problem është... Nërsa, kuj erdhë me pa, Omerin, radiallahu ta'ala, ato. Tha, ku është, ku e keni atë të parë në lojë? Pa. Se po shenë me dini, s'pjashe ato, palatët e mdhaj, ku e keni, thaj? Tha, që tje është një vend, nërë një drua e rinë atjema. A, ta, me nënë që në kanë pregatit një vend me siguria aty për shtatër, ku shkun, kjo njëri ju që shkajtash, pa. Me ta ku merin, radiallahu ta'ala, anu, që fa po, ba? E po njëri të madhë, e kështë e shre, sot dhijet, ka me duri kështë re, flin të rahat, në njën e drunit, ove. Tha, që kjo është qaj Omeri që na kena ni në skejt dë njëzë për ta, kështë e kështë e përhapë zëri ti. Po normal, që nuk kështë e vend që jam syne që nuk bënd të për ati o lapëtën. Kështë e problemi i dalë për para. Për andurije fuqishme, me depërtim të hatashem të shpejt. Që kjo që e? Ka së tjeshtë, po... Ka që thjeshtë. Ja po do t'ina thjeshtë edhe tha. Që ka nuk tha, që kështë bekeni lënë kretarin kështu. Asa e din të pse bënë këto mire, pëtën. Qëfar tha, pëtën? Tha, hakemte, fa adelte, fenimte. Tha, ke gjiku, edhe e ku një drejtë, që ta po flera hata, pëtën. Kur ku i bërë si ki, që ta flera hata, pëtën. As t'i ki bërë shumë njerëzve, Allah i po tani, duhet. Duhet bajegi me pas barirë dhe barikada, fa t'ket sështë, pëtën. Për këtë arsye, kjo është modestia ty në më. Modesti jo vetëm në sillje, jo vetëm në udhëheqje, po dhe modestin për sillje në fesë Allah. Njerët ishin të etur me mësu atë që tha pejgamberi s.a.s. Kër shkoj Ibni Mes'udi, radiallahu ta'ala anhu, në Kufe, u dërgu atje, me mësu fen, ta është banorët e Irakut. Njerëzit të ishin, subhanallah, teshat e këpuste, pa, e sahabi, Allah. Dhe më thonë, në një ashabi pejgamberit e sëmë, në njëri, si kurse Ibni Mes'udi. Dhe vraponin pas ti, nganin e, dashuni për të smëshin më ngi, tu e pasë, më hanë allatë. Qëfar të Ibni Mes'udi një ditë? Unalë, ndalë në thabë. Masë më ndjek një buratë. Që ku e këna gjamin, që ku kom shpinë, hëtë e mësëm qërëta, masë më ndjek një bekshtu. Nga se tha, është dhilletun li tabi, u fitnetun li matbu'. Tha është në nëqmim për ndjekësin dhe është sëpruhë për të ndjekurin. Një po ma sëpërvani më dëstinë mu, Allah, po më kapë në i vetë pëlqim. Nërse ju, po e thani kënarin, s'ka nevoj. Ishte i kudeshme që njerëzve. Ishte i kudeshme që të haru njerëzve, kënarin, dignitetin, për mes më dëstinë që i kapë. Nuk thonë të kjo është mërit, kjo blët pak po bani, atë një ku shumë mëne. Për këtë njerë i dënin. Vraponin pasunja. Për shka kësë mëdësie, për shka kësë pranishmërie, ishën të thjerë, ishën do në pranishmë o Allah. Adi që ka të mëmë menajt me Ali ibn Ebi Talib. Bajegi përrija që i ma menajt me Ali ibn Ebi Talib, radiallahu talan, menajt me ta. E pa në ditë duke bajt kese për në shpe, të shku kështë bledi, që ka në treg. Dhe i tha, në japë një mëjmë. Tha, ja leni krye familjarit të bëm punën që është duhet. Shika, unë jam të bëhet për familjen të amune, ta është ata familje amë, unë jam kom bashkë me kërë këtë punë, lemë në i me kërë punë në të amë që rduhet, kërë që më të e për atër. Po, kërë kanë ujë për ndime, për së më të tërë qëka është, po, po, mirë po, qësë të cjeshta, nuk dëshërën dhe që, realisht dikush të jabon aj, të regonë qërë e këta, përshë, ka përdi një kushe mune, po. Pa të kësështë, pa të kësështë njerëzit e kanë svitësot modestin, Allah në rutëm, e kanë svitë modestin. Prandaj, për shkak të modestis që këshin, edhe në përhopin e fesë, edhe në gatishmërinë për të mësuar të tjerët, por edhe modestinë që kishin në raporte me të tjerët, në komunikim me të tjerët, në ndajet e tyre, madje në gjumin e tyre, i bën të pranueshëm, i bën të depërtueshëm, i bën të që ata me vërtet në besnikëri dhe saktësi me përsëritjen e fjalës Allahut xhallahu ala. Ka kishin ngarkesa, kështu ka thonë pejgamberi, kështu ka thonë. Njerëzit kanë ngarkesa komplekse, patjetërisht mundohen pastaj komplekse me arsyetim me kënaqje fallse. Vërtet. Falso. Do të sa bos kish nevoj artificialisht më tregu. Kënaq. E kishin të mbjellur në qenje kënarin, por të menaxhuar për mrekulli, për mësmodësisë.
dhe kur kënaqësia menaxhohet me modesti, bëhet kombinimi më i bukur i mundshëm. Nuk ndeshësh në zot. Absolutisht, absolutisht. Dhe kështu modestia godet të çdo tendencë të vetpëlqimit, çdo tendencë të mendjemallësisë e kështu me radhë, nëse kënaqësia i mban të gjithmonë të bukur dhe të solistë. Po, dhe ndodhën njerë sahabët që të luhatën, apo vazhdimisht ishin stabil, gjithë një ishin në kulminacionin e tyre. Edhe kjo është element më rëndësi, që sahabët e pejgamberit ishin stabil, dhe stabilitet e tyre garantoj edhe stabilitet në parësitë së fesë. Po, të luhatëshin sahabët, do të ishte vështirë, do të që të merë në musliman vedetën pasyre pasaj. Problemi është të. Andaj ishin shumë stabil. Ishin të paluhatëshëm. Na që i kështë mësu pejgamberi sallallahu aleyhi sallam. Kor vdesh pejgamberi sallallahu aleyhi sallam, disën nga fisë të arabe, shfridzuën rasin që të shkëputën nga trungu islamit. Dhe nëma shtetë ishte në endë i ri, goditjen nga vdekja pejgamberi nuk ishte letë me marrë vetën, tash kush do të udhëheqte misionin më tutje, konsolidimi i radhve, i shtetit, rajitit e jashtme, ishin sfidat të mëdha, që aranë bisu për të Ebu Bekrit. Dhe Aisha radiallahu ta'ala në thotë, e kumë po babën tim, të si kur dikujt për juve, ti hudëshin kodër në bisu për, dhe kishtë më letë me i bartë se babë jam që e bartë ta që unë ngarku me te. Fëtire ka pasë Allah, nuk konë letë. Fëtire ka qenë. Si e përbalaj tërë këtë? Disa fisa arabe filluan tash me prezentu kushtën islam. Tha, na ty zëqatin stepa. Zekati, do të pasuria, një sasje të këture pasurisë, që umirët të pasurve dhe ujipët të varrëve. Do të 2.5, ose 1.4 pasurisë se caktuar, po 2.5%, një sasje e caktuar e pasurisë që jepet në kod caktuar kategorive të caktuara. Ujipët, tha, na ty stepa. Pa e kështë obligime më ledhe longa, se e shtu dheci. A ti e grumbullot, a ti është fundi shtetënor për me ndimu rastën sociali, jo ti. Si le praje, si u. Dhe filluam me dhe në kushtë në stepëm këtë, në se bëjmë këtë. Dhe ishte problem. Po mërë me ta, dhe të shkakdo është ta kriza. Po në gjithës mirët me ta, po filluam të luhatet, ndërtesa dhe që dushmëria mësimeve. Po luhatet, po ka qasë selektivët, anë një pratimë së jepë. E po pësone me dhe në, no, po rrezikohet që një shtyllë islamit të binte komplet. Çfarë tha Abu Bekri? Tha, përgatit në ushtrinë. Po i tha, po Omeri, para na. Ai Omeri që gjithë lupte ushtri, tha, po ka dalë Abu Bekri, ka dalë, tha, s'ka ka dalë. Tër atë që kanë dhënë dhe kanë besuar në kohë të pejgamberit, ose kanë me bëu njëjtë me mua. Nga se kështu garantohet që ndëshmëria e fesë. Po ti i pëtë e drejta kuj dënë, si dënë me komentu, qka dënë me bo, qka jetë për kësë fejë, Allah? Po flasë për ato kohra, kore keshin fuqin e pushtetit me erujt, që ndryshmërin e kuptimeve që i morën nga pejgamberi sallallahu aleyhi sallam. Andaj stabiliteti e Bubekrit konsiderohet një nga elementit më të rëndësishme pas vdekës e pejgamberit sallallahu aleyhi sallam për që ndryshmërin e mësimeve të islamit. Dhe thuhet, po të mos kishte qëndruar stabil Ebu Bekri, me të vërtet do të rrezikoj të shthurraj lëmshi i islamit që u thurë bukur në kohën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Por Allah kështë garantuar se rrugë këtë fejë, normal, dhe ai e ruajti me shkaqe të tërë. Një nga ato shkaqe kryesore që ndihmuan në ruajtjen e fesë ishte stabiliteti dhe qëndrueshmëria e Ebu Bekrit. E kështu matutje vazhdoi me asap e tjerë, vazhdimisht do në kjo në atë aspekt, kjo në aspekt, por do të në qëndrushmëri e tyre, stabilitet e tyre, përbal parimeve të tyre, dhe njohja e mirë e këtyne parimeve, i bëndë që me të vërtit, ata të depërtojnë, ata të ndikojnë, dhe mësë ndodhë e kondërta në relacionin tjetër. Hoq, kur dikush në mësana, po në transmiton diska, nuk është shumë bindës për faktin, sepse a i vetë nuk është i bindur në atë që po e thot, në atë që po në transmiton, që po në mësën. Si që ndronin sahabët në këtë aspekt? Ashabët e pejgamberit, sa ozër në njëruar, është më rëndësi të kuptojme një element, nështë edhe fundit për këtë pjesë, për shka këtë të kosë, është se krasë ishën të bindur, ishën stabil, ishën qëndrushëm, ishën të gjitha, të mirat.
shumë se ashabët e kishin të qartë çka po kërkojnë. Në dinin sakt çka po dojnë. Dhe kjo i bënte me të vërtet që të depërtojnë. Dhe kjo i bënte që ata realisht të jenë të pranushëm dhe të përcjellin misionin që duhet. Ata e kërkonin një gjë. Ata e kërkonin, do të thotë, knasin e Allahut të mënduar. Kjo është slogani i madh, i qëllimin, motoja e madhe e qëllimit të asabë. Nën të hynë të pasaj. Ruajtja e fesë, besnikrija ndaj mësimeve të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, e kështu me radhë. Andaj, kishte tendenca për zhvendosje. Apo, jo veç për shtrembrim të mësimeve, jo veç për këtë, por edhe për me hjek ndur nga rkeset e për cilës e fesë. Nuk e bëni këtë. Dhe kej bënë te, Allah ndërë, sa ata din që e përdojnë. Dhe njështë i kuptanin. Sot e problem, vëllaj, një musliman fillon më falë, edhe ka problem familje. Nga sa ta e la nuk bërin, që përdojnë që këtë gjallë, Allah. Herë kemi kësu kërkesa, herë marim pjesë në këtë debat, herë e përkrojmë këtë, kur të mergë mozaikun në tërsi të këta soj që pëndodh, delë e raman. Së shpasur asartë, pa. Nuk delë fotografia qartë. Për në mëne që ne si musliman kemi nevoj, ta formulojmë bashkaresht, qka po dojmë, cilat e në qëllime të në madhore, a kemi ne prioritetin një rëndonë, po s'kemi Allah, vëdhën. Dhe të bashkëpunojmë në kodat të prioriteteve, gjërat e tjera, të nivellive tjera, edhe në qësë nuk kemi të dakorduar komplet, të dimë si të menagjojmë, jo që t'i shkelim prioritetet, t'i shkelim interesat madhore, për shkak të gjërave sekundare, terciale, që realisht kanë mundësi për kompromis dhe marrëveshje. Asa përse kishin këtë problem, nuk kishin ata në këtë krizë që sot jemi në musliman. Unë mendoj se sot jemi në kemi bajke kriza. Po për krizave më të mëdha që kemi është kriza e të menduimit të Allah. Kriza e mentalitetit. E cila realisht ka prodhu kaos pastaj në fushën e prioriteteve, ka prodhu kaos në fushën e raporteve, ka prodhu kaos pastaj në fushën e organizimit e kështu me radhë. Ka se nuk funksionon rregull kjo. Nuk funksionon rregull kjo. Sikur se nëse më lënë me dhonë. Po është një zhvendosje pikësoj, po i shërben këtë që po. Një ditë një dietar e takoi një xhamatlit vetin. Dhe po diskutojnë dhe i tha ky dietari Allah që e ki punë në pendim, dhe punë që të e di, më Allah e thotë, balë për mënuna, po hala njerë si kom rrënë u pendua, men. Si kom rrënë dhe më u pendu. Këtë dhe thotë, Allah një mirë, thotë, ti me siguri, pëdeshte kur ki me deka, po? Jo, Allah thotë, se di, jo që është në pëden, ti pëden që këtu në këqia, ti pëden se me këtu me ndonë të Allah, bëgjë i punë të këqiki, edhe së pëpendu është, ti më siguri e din kur ti më dekë ke lënë një dy ditë para se më dekë këtu var punë këta, jo Allah ka nuk e di. Ata atë po ti pas ke dy shpirtha. Ti pas ke dy shpirtha. Me këta bën çka dush kur del ky tani ke një tetë rezervë tani me atë e falësh e bën burim mirë. Ata hoj, një e kam. E kam një shpirt, as edhe të bëj be në çat dushi, as nuk e di ku në dekës, as nuk kam dy shpirtha. Ata thon ti ki pra, ata rati ki dy dynjoja. Ki më rëshë me Allahun, si të nëzirë për kësë dunia, ka me që me një vend tjetër dikon, ati ki me bo tjera punë, e në bazë asaj ka me... Ato hoqë, qka është këvarë? Nuk e kam një shpirt, asë nuk e di kur ka me dek, asë... Shikon, e hoqë, po të në me tërhjek dikon të njërzat. Tha, nuk e din kur ki me mdek, dhe prap e rrezikon pendimin. Një shpirt e ki dhe po lunë bëgjaz me te. Po lunë mos luj me te. Këtë bot e ki po dule të thesh më kur. Dhe prap nuk pëndosh, thëtë, shika, thëtë, njëri meqëm nuk bën që a bënti. Qënë njëri meqëm më kështë ollam. Ja, vërtet. Andaj e thëmë edhe une, kërë shumë këtë gjendje që neve ka njerë, debate, palidhje, akuza, nënçmime, përbuzje, fjallë, paragjykime, a bënd të në njërës e meqëm. Njërës një që shikojnë njësa rathona, shikojnë njësa situata, shikojnë njësa prioritet, njësa kuptime, dhe prap, ta njërës e meqëm nuk e bujnë. Sabë nuk ishin kështu. Ata dini që ka përdojnë, ata dini që ka e ka këtë, që ka e ka këtë, e dini të shumë mirë që ka e ka këtë, e dini të shumë mirë që ka do të tëtë i në melë minu në ikhua. A e dini të shumë e kështë e qartas të precizuar bukur, e kështë e shumë të kristalizuar si pa me vizuele, që ka i bjenë. Muslimani e kom vlapëta. E dini të saksirë që i bjenë këpunë. Ata e në ka dalë, ka dalë që
Sa kjo bashkë është lehtë. Sa të përcjellën e më thjeshtë, Allah të pardos, nënçman, të fyn. E kështu me radhë. Ku është kjo aftë? Sahabiu dinte shumë qartas. Vallahi e kishte shumë të kristalizuar ngjyrimin e këtij misioni, ngjyrimin e rahmetit, a e shente ku do shkonte mshirën. Dhe kështu sillej. Gase kishte të qartë qëllimi i kësaj feje, nuk është më çu njerë në xhenem. Qëllimi i kësaj feje është më nxirr njerëzit nga hidhrimi i Allahut, më shpëtuar njerëz nga devijimi, nga konflikti, nga përçarja, nga gjakderdhja. Dhe kishte këtë të qartë dhe në kuadrat e kësaj çartësie punonte. Na këtë kemi qartë. Na këtë nuk kemi alat të kristalizuar si duhet apo. Prandaj ka krize, ka kaos. E shumë shembuj të tërë që dëshmojnë të thot qiltërsin dhe kullu e shmërin e vizionit e asabë, e dinin sakseshja pëtojnë. Ata e shihnin shumë mirë dhe thot mësimin e pejgamberi të thonë në udhëzime që i ndëqenim. E dinin këtë për e kërkan. O të ndërruar, para asabë, në meke endë në meke në hershme, po këthina dekada më heret, pejkuas asabë, dhe tash na keni me sheku më heret. Ishte pejgamberi së thonë në Mekë. Dhe ishte qua pari, ishte qua paria Mekës në komë, qka o kjo thiri, Allah, qa o ka bon tash, qa përdo në ashtë njëri, tash, do me në aprish me sistem të raporteve, do me në aprish me privilegje që kemi, ketë në i prish në ashtë njëri, Allah. Dhe shkun të pejgamberi së me negociu, o burë. Hademir me vesh për këtë farpune që ti kjo arme te, se kështu s'kanë më avrë. Çka i të dorë për neve të Allah? Pa, bën me ditë, çka po don? Shiko çka i thënë. Po. Utbe ibn Rabia kështu i tha. Than çuf se i smut oni pia. Po vallai s'kam s'kam melon guri pa përmys. Edhe pa ta gjetni mjek që s'nosh nuk kanë melon. Po i kallzo për burr. Than çuf se je për gro. E po ti bën gro atë. Shiko çfarë në çmime se po. Tha në qovë se e kje për pushtete, për pozitë, do më boj pari, pas po din qyshe, e ke, po të bojnë e mërë Allah, vëqë më zna ledhë, po sot po të shpallëm i pari i korejshve, i pari i mekës, sa dje, pi sa dje. Apo, qëfar o tha pejka mërë sa vëzë? Në këtë ofertë o të pejme rëbijes, e në ofertë atjera, po e më lidhë kështu si rezumjet për njëme. Duke mos u marr tash me detare, po si marr vallai un për gronë se kom gale për pushtet. As nuk mire me këtë punë pejgamber, nuk arsyetoi fare se ishin shumë oferta banale. Çfarë tha? Tha kulu la ilaha illa allah tuflihu. Tha përgjigje ime është thuni la ilaha illa allah dashimë fshuh. Tha kurse thojna. Kurse thojna. Pse më respektuar, po ne thojm ka 100 herë ditë zbot nomi. Pse mos po ç'a bova kia? E po. Ai ka kuptuar se bune vakia tha la ilaha illallah. Baja gjetani një far tjetër udhë të mirëtë. Tjetër punësh pastaj apo? Tjetër çka është apo pastaj? Shikoj Ebu Jehli, Ebu Lehebi, e kishin të qartë shumë bukur çka i bie me thon la ilaha illallah. Patjetër shumë gani, por mos e mëse kena çorçë ashtu çfarë kanë pasur apo. Ata refuzuan. Ata u mallkuan, ata janë tjerë. Por na si musliman kur themi la ilaha illallah, a din çka ke pranu vëlla? A din çfarë bare ke marr për mi vete? A din çfarë marrveshje ke ndërtuar me Allah? Çka i bën kë punë vëlla? Ke thënë Muhammed Rasulullah, çka po në shkruan vëlla? Mos na shkruaj diçka që thon hollkën se çmë çka ke bë? Na shkruaj vetëm tekstin që i gaçi me don llogari për ta. Andaj sahabët ishin gaç. Amr ibn As radiyallahu anhu erdhi. Vallai ka shumë shembë kjo. Kjo kanë të shndot në cikl ligjërat është më të vërë që nga këndel, Allah. Amr ibn As erë të këpëgamberi sësëm, ishte ende i dhujtar. Ende ishte i dhujtar. Tha pëgamberi sëmë, ja Amr, kem ilahen të abud? Tha Amr, sa zot e kjela i lebën. Sa zot e kjela. Wallah e tha me të kalzu drejtë o Muhammed, sa tërë se pranësi të gëmë, tha një shtonë të tukë, kam një e kam qjela. Tha e kur t'je në zare në krize, ku shkanë, a këta në tokë singuci për të kohë, për të uvanë. Ato që e kom qilë, ato e kom për zare, për... Tha e pëse si je këta e veç atimi u këthuja, për... E di nëse kja është... Tha e pa qëndrush më vla, për qysh adhuron njëri filgjonin e vla. E të morel, kjo Allah, kjo, qysh... Për qysh njëri që t'kimi i kundë dheja dhe... I bjen, po kjo është me shkrua o lavda, kjo kjo majtë ti ndorë, kjo ti kjo me të majtë ndorë, kjo është e qartë o lavda. Dhe, tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, aslim ja,
Pse të zbosh muslimana burë, pa lejkë të farë, ti e dinë fort mi që, banë muslimana dhe. Tha, zgatë ma dorë dhe, për herës. Zgatë ma dorë dhe. Pa ishim burra. Wallahi ishim burra edhe, edhe mëkatar, edhe dhujtar, pa këshim burni. Pejgamberi sa më zgati dorë. Amri pia zgati dorën, pejgamberi pia zgati dorën kështot. Po sa po të mi ashtë ngu dorën e besatimet, amri po që ndorën. Po, pse? Tha, pejgamberi sa më, ta shka u bo? Ta pse ngrevet, pse shka u bo? Tha, tja, kam një problemën e. Po. Da e që sën të lobesën që ashtë lë bashkë. Subhanallah. Tha, unë i kam do gjunoja, tha, në të kalumë, në bajke shumë i kom bo. E me to që bohet? Sa e barë me bo, me arë me tonë, në këtë shpiti islamit, në spas lajit në korë. Ja, s'ka i bada që më e kryu në mu pasu me të kalumë që a kom bohen ato. Ka të zamë që bohet me ato, a kom hesap me jesë, kom hesap. Valla, kështë shumë, shumë është ke madhësore, shumë është madhësore. Unë po du me di qartë të Allah, ku po hi. Unë e po du qartë me di qka po pranaj. Jo, njeri mu manipulu, mu mashtru, pranaj gjithë qka se kom ditën e. Pa ti Allah, që se ke ditë, a ke ledzu, a ke po, a ke ngu me veshtë atu. Vërtet. Pa ne kja është ta që asap të kërin të fuqeshëm. Tha peka mundu ke bosjesh, ja amër. Hema të dri e në islami e gjubu ma kable. Pa ti as ke një kur të thonën e në përmësime, kështë që islami ti fshin krej që ke bohë. Ti vjen këtë fe, ti e kalen pragun e udhimet i paqë, si atë ditë që nënë të kalin, ti fillon dosje tre e lo. Kjo është marveshja. A, që është po? Me që të marveshja po? Që është po i? Ja dha dorën e u po muslimanat. Andaj, kjo qiltërsi, kjo kullu e shmëri, vëllaj, kjo pa me kash e qarë vizit, pa asë një mjegull, pa asë një paqarësi, i bënd të asabët të theksuar të veçan. I bënd të që me e për cilë fejnë Allah Gjellewale me dhe me besnikri, me saksi, nësa ta e dinin qka kërkot për këti, e qka për këti, qka mision jam, qka detyre jam, qka është porasia, pejgamberësëm e kështu mëllë. Gjitha këto dimenzone e kishin shumë, shumë të qartë. Hoxh, kur flasim gjithë një për pika cilat i trajtojmë në emisionën gjithë një e pyes, ku qëndrojmë ne në këto pika për ju vetë se mu përgjigjet në rasport me qartësinë asaj që ne synojmë si dhe me shëmbulltyrën që kemi në raport me sahabët, por ku qëndrojmë në raport me krenarinë. Sot tjetë dikush fetar konsiderohet i mrapambetur dhe ne kemi shumë njerëz cilë të fillojnë praktikojnë fem, por gjithësësi nga paradigjimet kompleksohen edhe të shfaqen edhe të tregojnë se janë praktikues të fesë. Ku qëndrojmë sot me këtë pikë? Unë mendoj që ne para se të mësojmë si të shfaqemi krenar në raste të caktuara, ne duhet të mësojmë çfarë krenaria. Qase nuk i mundi me manifestu dhe me shfaqje që kanë që nuk e din si është ai Allah. Nuk din. Apo lojtari ushton, pastaj i manifeston aftësitë e lojës në lojë kur del aftë. Nuk datë si eftë mësua ti ai. Vërtet. Andaj bajgim sot. O mëne që ne kemi nevoj dhe të thotë të përmirsojmë sistemin e të mendume dhe të koncepteve. Ku këto bën pjesë pastaj? Edhe kënaria, edhe modestia dhe shumë tjera. Dhe të regulohen pastaj? Regulohen. Si ke mundësi me qenë kënar para dikujt, kërsi e para vedvedis e vlaftë? Para vedvedis nuk jevë. E si me ku një para vedvedis? Një njëri për shambull, se shë kërkosh. Dhe dhe bën një punë, ama shumë banal, aftëm, Allah e shumë tëllë të banal, shumë. Dhe pasaj bëhet kështë subu kërgjë, vazhdo në rrugën, aftëm. I thejemi, lej njerëve, Allah, për t'ja s'ki para karakter, para vedvetës njerë, me dhe në që qysh beja, ja bëne vedi ka, qysh une me bëket, mu qysh une, aftëm. Subhanallah, aftëm. Krenar para vedvetës, krenar me bindje tuja para e pshit tënë, krenar me kuptimit e tuja para karakterit tënë, njerë këtu është krenaria, aftëm. Këtu kur të kthejmë. Jo përna në poshtë e përshë gjithë kënë, jemi shumë kukullit para kojtës, e ta një këshe kënarë para dikujtë. Kësë kërë kuptimi, Allah? Kërë fa kuptimi, s'ka kjo, Allah? Bëhë kënarë para e përshët, thuj e përshët të një joti, logika jam, unë jem njëri me menje, jo me epshë, e përshë është bërë me i shërbi mendjes, jo me odheqë, dhe mendje u shqirë me besim, dhe në këtë kombinim formohet njëri. Nëse këtu jemi kënarë, e më poshtim e përshën, e më poshtim egon, kur në nëzit në punë të këqia, edhe këtu jemi të fuqeshëm. Elena do të mandum tani letër me konkret diku tjetër. Amba të mposh në çdo ميدan. E ta pastaj kënaqem në ميدan caktum, mendoj që kjo është drejt. Sikurse pa kaq kuptime nga njëra. Po, do ka një që rajtë shtëpia kur kush pesë parë se ban. Fatkeqësisht apo. Asë vet a u lodhë, asë mujta, asë shkuva që kur ti. Është një banor që po frekuenton këtë shtëpi siç pesha mosh.
kurse vetëm. Zakonisht njerëzit e shtyrë të mosh fatkeqësisht kësi trajtimi kanë. Pse vetë kurse u lodha? A ja unë të Allah si unë ta? Nëse slip kurse jap, nëse se apo dam kum kurse. Po. Ai me kët në përbuzje apo me kët nënçmim, me kët mos respekt, tash vjen për shembull në shoqni. Vjen xhami. Edhe tash fillon më mushitë, më bojë me bërtit, apo me kallu që unë do të më vet, po ti në shpëton e kërkosh vetë Allah. Pasta pa probleme të arte të oburë gjamistë. Pasta pa probleme këtu se ti e dëndë të shpia jote të kërkush pas parës banë. Në nuk është kja kënaria, nuk është kja, nuk është kja autoriteti. Kër njeri u mundohet që me e plëcu një mangësi që është doshë, dikun tek me e plëcu në vendet gabuma. Për. E më në nga njerë mundohem që kënarin tonë me e demonstru gabimisht. Paranoj njerë që përshomë së falët, a onë të në qali së falët. Kështë ka bëmi kënaria Allah. A njëri ka besim në ti, e ka punë në ti. Nuk ka kënarien në këtë aspekt e që du manifestua. Për. Ose që ata me këtë kuptim, që ata me këtë feqët. Kështë është kënaria që besim të anë në kësim njërë manifestuar me përbuz dhe me nënqmim. E duhet të them që para se të flasim se si me manifestu, e si me i rezistu komplekseve, u mëne që këtu është kompleksi. Nuk është jashtë. Branda. Branda, vëllahi, për. Na mrenat kompleksum, na këna problem me vetë vetën, na mas pohalja, për. Tani përja, se po, kërë i këtë problem? Mrena, s'ki problem përja është? Po, dhe s'ki problem përja është, kërë që s'ki problem? Po, të të dykur përja të ato, që ka me mundar? Ama na me here, kompleks, pas taj, për me demonstru që mu s'ma len shaj, ama artificialisht, tani bunja gjithë të palidhja, për. Tani këna reagime, kaq palidhja, kërë ishe pilar, kërë, o, që qa të bovë. Nga se këtu e në përpjekje, për me moj gjallë një kënari në kombët falso, artificiale. Për smatë falso, nuk ka artificiale. Islami është original. Dhe pra dhe silu si je. Silu qëfare je, Allah, për. Qashtu, që këja më nëmë? Pa komplekse. Pa ngarkesa. Kështu dojnë njerëzit. Kështu të pranë njerëzit. Ama të shtirë është këse je, dashamir, i kësaj e ti, kështu të, unë e s'jam kështu të, ko njerë din kështu jemë. Ma këne unë me kompleksu. Në që se kompleksuemi, këna problem serios me kuptimin aso që e barti në fillimisht. Atër ti pas ke problem me vetën tonë. Shka dhe regulloj vetën tonë. Të lidhët me qartësinë e synimit, normal. Se falem pak në parë. Andaj me mene që, na duhet me umor me vetë vetën. Na njerë, me vetë vetën në umor. Me e përmisu kënarin të nja, modestin të nja, me rizhuku që këna thonë, mërna këta që u gja tha, këqyre që ke thonë. Këqyre që ke thonë Allahot, ti ke thonë Allahot, unë jam musliman. Ti këtë Allahot, la ilah, la mu, këqyre Allah që ke thonë mirë, këqyre mirë, këqyre para se me të marë lëgëri, se po të mund lëgëri nesër, së në këthesh, vëllaj me përmisu mua, këqyre që ka i bjenë. Këqyre që ka do të me thonë, unë jam musliman, e që ka i bjenë kje pasë me pasë, dikën tjetër që njëjtë të citi musliman, këqyre më në mirë. Kena problem këtë komunikim, pa të këtë sirë, nga se ka thonë për e gamë sëmë, el muslim, ehul muslim, muslimani, vëllaj muslimanit, laja dhulimu, si reflektim i kësaj vladrije, nuk i ban pa drejtë. Sëtë, a është kja? Pa dhe këqërë lasë, na pas ke më kabim, ja i s'pas ka kalëzu mirë, e u dhubilla, jena këna problem, në 100% këna problem. Që muslimani e shkirë muslimani, i ban pa drejtë, e rranë e mashtranë, a i po thotë, pejgamberin po thotë, kësë, jo s'rranë muslimani. Jo, dhe për rajka. Ndhe për mashtrajka, në po, anda i kena ujë me u kry për vetë vetës. Leti kënari me tjertë, e që shmija këthy ati, leti shmija këthy ati, vëllat, ti thuj shmija këthy vetë vetës, në. Që mi thonë në vetës tam, përgjigje, polip, shpirë, ti jam, zemra, më kërkën përgjigje. Leja dhni mu. Leja këdhullu. Nuk e len, do të thotë, në rrezik, nuk e len të pëshnum, janë gjithë krahën e dorë, vëllat. Prapë edhe kjo është krizë dhe kasëm, e kështë më rrathëm, kështë më rrathëm e tjertë. Pa e mendoj që gjitha këtu që i patën sahabët, tash nështë përmbyllë me këtë fundit, e kështën të qartë, e dinin saksisht, qëka i bjene posë këto, e qëke bjene posë këto, e qëfa raporti ka këto, e qëka kjo fe, e në qëka të ratë, e qëka është ma primare, e qëka është prioritet, e qëka është ordurës dytë, e qëka është e tretës, gjitha këtu i krinë shumë të qarta. E pas taj, me këtë gatishmëri, dollën si produkt i gatshëm për ballë botës. Dhe morën tregun. Normal, kur e ki produkt në gatshëm e merë. Ama kur deltin treg, e ndugoj, vjen dukesh me bli, ama i kishi produkt, jam të e marru njëra. Me që komodol bëja kemi, të marën të jone mu povynë të të shkapën. E vërtet. E na halajna të e marru produkt, e po i thëmë njerëzve, bëja kemi mirë komodol. Për eksperimenti kemi, eksperimenti e neve,
diçka të gaqë, një produkt, gaqë, qysh një diçka vëllë, më nxirr për krizën, më largon stresin, më bën me dorë babën temë, nënën temë, se kena krizën këtë drejtim, apo një produkt të gaqë me po. E, vëllë, të u pjekë, është, apo. Na musliman thalo, të zia e ka shlidhë me pjekë, po që të dikur, është, apo. Asaf dhe e kanë pjekë mirë, e kanë pregadit mirë, e koni mirë, edhe e kanë dhënë botës. Dhejsh pejgamberi s.a.s. Por vdesh po produkt në latë gaqëm. Ta që kjo produkti që unë e kumë bugati. Dhe shkojmë botën tjetër dhe produkti ti më bërdoj pasaj me marë trejkun gjithë kënë botën. O bë mal i pa anë shkallush, më anë e bën botën. Gjithë konflikti për këtë fejatër. Në kjo është që ne vina duhet. Allah o dinë mas bjetë Allah në fartë. Amin. Atëherë hoqë këto dhe të shkupotëm e për pak sastër, për të këtëria me pyetjet e shikuesve tanë. E ju të nërrua shikues, që në ranën e do të këthejemi pas pak sastër. Të nërruar të rishkues, rikëthejemi studio pas trajtimit të temës. Do të fillojmë të pranojmë telefonatat tuaja dhe pyetje tuaja njëkohësisht përmes numrit të telefonit i cili do shfaqet tashmë poshtë ekranit tuaj televiziv. Nga regjia më bëjnë me dije se kemi telefonatën e parë për emisionin e sontëm. Alo, më mbrëma? Alo, më mbrëma, jeni drejt për drejt? Urdhroni, më mbrëma, po. Selam aleikum. Aleikum selam. Deshta me vitë se qysh monët njëre shamë në ranë sa dhe ka, aty ku hoqja e njës ligjëran, për shamëll për rrymë, apo ujë, apo minbojtë, apo zionë, a i marim për komunës, apo qysh bojnë, qysh kësha mund të me ndihmu. Pa, e qartë për të... Edhe... Pa, diska... Qysh më nëtë më informu njëri më përpara se kur pobotohet një libra, apo një përkëtën që pobohet libra fetarë. A kanë në informacion që nështë është, po në se di, që me kontribu. Po, e qartë. Edhe verët, a ka organizime të motra muslimane në aspektin fetarë, për shumë në mësu Kuranin, apo diçka tjetër, unë jam gërbetëve. Kësha ka qëtë me ditë të para për shumë në traktu me marë pushimin si pas aty në organizimeve. Po, qartë ta pyetje tuaj, po? Edhe një këshilë kësha doshtë për i hoqës e njësë. Po, gjithës e? E kam pojnë në TV, një gru, që ka pasë kushtet shumë të këqia në të mi, ajo ka qenë mbulume, ose është mbulume. Po. Edhe i kam dimu, po tash e kam pojnë foto atë në biber, vajzën e soj ashtu një pomjen, jotë mirë, zotin pojë që ti të kritikoj, pa? Me po ashtu diqka, ashtu me ato që pyrtjen gjithën e me diqka, që zbanë, nuk është mirë. Pa? Edhe të ashtu nuk pata vendosë, po pata vendu që kur të moj kështu kam i që e zdi nuk po moj ashtu me vendosë, mi ndi mua për, që soj na familje. Dishysh po më shkon mendja për skeqë, ajo shkan i bën këto, e bën ato, edhe pse e di që nëmë du të me mendu ashtu për njerës, po qka me bost, po di jam me vazhdu, apo me lan krejt. E qartë, i shënuam të 4 pjetit tue, qarta, inshallah, du të meri një përgjigja dhe këshila nga hoxat cilat që i përkot. Se kënë shumë, po e po të rastin, problem, jemi mirë njësë nga telefononin nga dëndet e ashtu. Gjithashtu edhe ne ju përshëndesim. Atëherë hoz në rregull se përgat domethënë sadakas në përgjithësi, normalisht është vepër e mirë dhe lavduar, e pozicion nëse do me dërguën xhami, normalisht shpenzimet e xhamisë nuk hjekën domthonë nga ndonjë institucion qeveritar apo shtendor. Bashkia Islami ka përsi për gjitha këto apo domthonë rrymën e ujin, veçanërisht i bën biez bile zakonisht borë xhamisë më shumë, se sa që të ngarkohet me të vet buxheti nga njëri i këshillët, varësisht tash nga këshillë, po flas për tani. Andaj njerëz të vullnetit mirë ndodh që paguajn rrymën, dikush domthon paguajn ujin kur ka nevojë kështu më radh në koordinim me mbikëqyrësit e xhamisë. Hoxha dhe mbikëqyrësit e xhamisë domthon bëhet ajo që ka të bëjë me harximet e xhamisë. Normalisht ato janë shumë minimale, thjesht tani që ka diçka për më të madhe, shkohet përmes më është organeve kompetente në Këshillin e Bashkisë Islame. Po për çdo detaj për kët, lajmërohet, thotë po du për kët ose për kët, jam interesuar tani na shikojmë. Nëse është diçka që mund të rrezot më një herë, rrezot më një herë.
Sikur të përmë rrimar, që e kur faturë, shka pagu edhe këthe faturë, në thjeshtë apën. Nëse ka do diqka ma tepër, nështë të duhet më orientu ma nalë dikun, se nuk kime një kompetenca të marim për aqë. Do të them që është qështë e thjeshtë, nuk është e komplikume, por duhet me ditë sa kësirë për shfarë bëhet fjallë apën. Se për këtë informimi për liber, nërme gjdo autor dhe gjdo shtëpi bëtu se e kom një nëve se që informan, apëton. Prandaj, nuk di se ka dikun në i faqe e posaqme në internet që aty ketë që dënë hini informuar për liber, nuk di që ka kështë, apëton. Por nëse ki në i autor të preferum, në shtëpi bëtu të preferum, me kontaktu me ta, se une e për shambull kom një sadak, kaq ara i kom da për shambull, në qofë se ndonjëherë bëtoni diçka ose jeni të interesuar me bëtë diçka, unë jam interesuar me ju ndihmu. Kjo është adresa ime, apëton. Edhe ata kur kanë ty të informojnë, do më bëni informim intern i brendshëm personal, jo kështu publik, apëton. Me po flasë nëse bëtë fjallë për autor, ose bëtë fjallë për të pipotuse, ose bëtë fjallë për libër të posaqme, e kështu më radhë, më ndaj që në këtë njërë bëhet informime shumë atë për sa që diçka publikisht bëhet, apëton. Verës, nuk e di, domthonë në vendin tjetër, nuk e sa i përket Mitrovic, ne tashmë në xhamin time, në xhamin Isabek, domthonë që nga kjo javë kemi filluar me kurse domthonë të leximit të Kuranit, mësimit të shkruajve, dhe gjithashtu domthonë me lexim, me mësimin e me memorizimin e Kuran, hifz Kuran me mësu, dhe gjithashtu do të thotë ajo që ka të bëjë me përmirësimin dhe ngritjen e cilësisë dhe nivelit të cilësisë të leximit. Gjitha këto bëhen në kuadër të xhamisë, për dy gjinit. Do të imami që është zbashku me mua duke kryer detyrën në xhami e ka një pjesë detyrës në këtë drejtim, unë kam një pjesë, gjithashtu tek gjinia femërore kemi organizuar që të përkujdesen edhe për to, do të motrat e ndëruara që realisht i përshtaten gjinisë së tyre për mësu, prandaj nuk është e lidhur me verë, por që tani ka filluar dhe do të vazhdoni inshallah më tutje derisa të na jepet mundësia. Pra kurrë që të vinin nga diaspora mund të kyçin në këto programe. Vash nga kategoria dhe nga nivele që e keni dhe të vazhdojnë, në qofësini të Mitrovicës, në qofës nuk jeni, atër për gjitho qytet, po me siguri ka organizime, po duhet dhe mund me kontaktu me ta. Se për këtë shkides për ndim, mund të them kështu, apëton. Êshtë e mirë, është inkurajuze për këtë konvoj pak ma shumë e folve kemë, por përshka kësë është shumë ndishme, po për mundan me rumulaksun, është mëse marë ku për pytit e tjera. Problemi është, ose parës më këtë problemi, e mirë është se njerët me të vërit përshprejnë nga dishme ndihmuave. Po gëzohen e vëlloj kur përshonë në internet, ma dje edhe personalisht, edhe personalisht vinë njerët me informojnë, hoqë e marru në këti një shpijë, apëton. Vëlloj nuk është e rrallë që vjetë njerët me thojnë, hoqë e këna marru në shpijë, apëton. Kënë kërë punë e vogël, apëton. Se më slasën për punë shërimit, do thotë, unë e veq e marrë që dikush e ka kry këtë punë, veq me informojnë për me më gëzu, zotë i shpërblevët, apëton. Alhamdulillah, apëton. Andaj duhet them që njerëz të vullnetit mirë dhe një lloj koordinimi dhe organizimi për solidaritet që veç ka filluar të shfaqet apo. Në anën tjetër, domethënë, arritja e të fukarat nuk po është e lehtë, për me ditë kush është meritor, si meriton e kështu më radh. Andaj nga njerëz po përdoren në rrjetet sociale, nuk po them se domthon ka mashtrim ose ka keqprim nga të gjithë. Larg asaj, vallahi ka njerëz që më vërtet hallën e kanë qit aty dhe nuk e kishin bue kur për kur gjë me u publiku për aq zorë të madh që kanë, e di këtë punë. Por ka të tjerë që po keqprojnë kapën. Dhe ka kanë ndodhur raste, po flas nga përvoja, kur për shembull një rast është publiku dhe ka pas problem për shembull me shëndet. Dhe atë problem dikush e ka hekë kapën. Por ka vazhduar tash me marrë ndihmë ende për punë tjera që rreth nuk kanë nevojë për to. Se njerëzit e kanë për të njëjtën punë. Po. Pa. Pra nganjëherë dikush është publiku si rast social për një punë caktuar. Por tjetër nuk e din a ka plusu dikush atë boshllëk apo jo, edhe po ordinet më don. Do të dashmë bëhet i farloj edhe farë edhe luksi ka herë apo. Që rreth po keq përdoret pastaj forma tjera sikurse e përmendën edhe motra nderuar dhe po zgënjen pastaj donatorët dhe dhënësit. Andaj mendoj që duhen këtë rrimë një këmë sotala. Dhe di një razë zeshtu ka ndo me të rëviz, dhe mund disa djemë, tri zotë e shpërbleft, ka marë një organizim që me bodi kënë me shpija. Për. Por e ka gazepin e kam pa në drejtim Allah. Për. Wallahi së problemet, ata që më kanë regua. Për. Dhe thot, nga problemet të mëdha që i kam pas komplikimet e kushtë, jone nuk du këtu, ne du këtu, e kështë moral. Në më realisht, këtë kushtë ishë natyrisht luksozës, kanë qenë kushtë e natyrisht normal. Për. E mëndaj që pasaj mo, që doon akuza se ju keni marr punë më shumë po na bëni më pak e tani njeriu pa të bëu shpinën e vet me shit edhe veç me largu pe vetës doon kët problem që thot i hinë këto punë me pa ditë kur sa hiqën. Nuk kam mirë na me humb betejën në rrafshën e donacionit. Nuk kam mirë na me humb betejën në rrafshën e rahmet dhe mëshirës si pasojë këtë çmërimeve. Qase ne na duhet kët betejë me fitu. Ne duhet me humb betejën, ne duhet me fitu betejën kundër kooperacisë. Ne duhet me fitu betejën kundër inferioritetit.
Ne duhet me fitu betejën e dëmshmërisë. Që dëmshmëria dhe rahmeti dhe solidariteti dhe përkrahje me kur ato që triumfojnë dhe ngadhinë në betejat tona. Dhe nëse ushtarët e këtyre ushtrive po kështu, vazhdimisht zgënien dhe mposhten këto ميدane, atë ne po humbim, thotë. Ne po humbim. Ne kemi shumë për shkak kemi paptën dhe nganjëherë organ të randit. Zoti shpërblet valla, kjo punë e madhe është. Ndodh që të kapin rrjetet caktuara ndërmë që keq përdorin fukara për të përfituar ato aftë. Përmendë që në këtë ndërtim duhet me një mesatar. Nuk duhet një rast me dalë që unë mo e konfliktet punë. Kjo keq. Nuk bën që një me ra një rast edhe tash ti më zgjoni, nuk bën, duhet me vazhdu. Por tjetër është, nuk duhet përmes Facebook-ut më mjaftu valla se pesha me shami, po edhe pa shami në kofë, çka kokola ka shami, s'ka shami, më rëndësish është ora sociale ka nevojë. Nuk duhet më mjaftu në Facebook e ka pa dhe hyjëm gjuna e këta. Unë e kuptoj këtë dëshmëri. Po dëmshmëria duhet të udhëhiqet me logjik me andaj i lajmëruar për shembull bashkisë islame ose lajmëruar një autoritativ për shembull hoxhallore që i një ose lajmëruar institucionet komunës për shembull ata kanë një departament të posaçëm kanë për rrotë sociale kudo qoftë të njohësit të atij vani fëmijëve do merr informata të mjaftueshme për rastin për situatën dhe maksimisht munduhemi që ndoshta me i buz zgjidhje na që ka nevojë pa i dhon para në dorë. Ase paraja është sfiduze, ai mund të merr për shëndet, pastaj e shpenzon diku tjetër apo. Është vërtet. Andaj ka një lloj sistemi si funksionon që është i ndihmuari, nuk ka bashkë ashtu thjesht apo. Dhe kjo nuk është vallaj larg emocioneve dhe larg mëshirës, po është për të mirën e të varfërve, është për mirën e tyre që të jetë një organizim i mirë që të shkojmë punë më të koordinuara. Pra mendoj që mos le të mbetet publikimet që bën në sociale një lloj informimi i përgjithshëm, një lloj shkëndije për të interesuar. Dot publikimi në ndez shkëndijen për interesim. Po nuk është fundi i interesimit atë apo. Vet kjo sa pa numrin që ka zama, më aq, jo, nuk ka dal. Ka thënë se ka lloj-lloj njerëz që kanë halle. Po një del vallallai aftën edhe i djegni njerëz, i sos njerëz. Na kemi raste të na kanë ndodhur raste apo. Njerëz lipin në amën xhamis, lipin atje, vin njerëz të hoqja dash fillon tash ku ja ka dhënë ato. Un kur nazdim kur për këtë punë. Ata ka një nga mira, në të kuptim nga njerët vinë, sa me ditë t'i kush, pa du për Allah me konë, ja, për Allah është, po është vërtet. Po në këtë rast me informu di kanë që është kompetent me shkunë në kanonin dur, kë nuk është diqka që bie ndesh me sinceritetin. Ma e gjitha këto duhet të më duhet t'i me të kujdeshëm, dhe duhet që me një maturi dhe me ursi dhe me dje dhe me koordinim dhe me informim dhe me konsultim të marim veprimin e ndimes. Për ndryshe, të lëmë të ata që mund me azgat dorën fukaras, ose me ndimun shërim, ose me ndimun shtëpi, ose në qëka do qovë, vëllaj, që kemi gjdo dit rase që vinë të gjamija njës kërkojnë për shërim, kërra sile, vëllaj, njërë me i pas nështa një minisit të pasashme, të vetën të financave, të shtetet, tani ka problem ju dalë, mi ju dalë ndim gjithat me njëzë, por, ka njëre, thush, thush, ka njëre vëzut ju ndimu, fësë s'kishka mjë thonë, vëllaj. Vazhdojmë me telefonatën e radhës. Alo, mi mbrëma. Alo. Jeni drejt për drejt, urdhroni. Sa më se kemi luan gjatë me pritë. Deri sa të arrinë, ne do të lexojmë një pyetje. Po, tani për jo dëgjojmë. Urdhroni. Esselamu aleykum. Aleykum selam. Deshta hoxës pyetje. Po, vetëm urdhroni. Qëfar kohë e ka ardhë, apo njerëzit e kanë pru këtë kohën, që ka hup respekti krejt, edhe kërkush kërkent nuk pedon. Edhe një pyetje hoxhës, këta lisa që janë, do me thonë, plepi që është, edhe ata lëshojnë polena shumë, e njerë dhe ju pengon poleni, i bon alergji, a është e lejuar me fej të prejet aj lisi? Po, qartë. Ju lutem shpjegoni, Allahu ju shpërblet, selam aleikum. Amin, gjithashtu edhe juve, aleikum selam. Malaj, këto ankesa fatkeqësisht poshtohen vazhdimisht, domthonë njerëzit po ankohen nga ndryshimi i kohës. Koha është ajo kohë, njerëzit kanë ndryshuar. Domthonë kanë ndryshuar subhanallahu, bujaria e njerëzve kanë ndryshuar, respekti i njerëzve kanë ndryshuar, fatkeqësisht edhe për të keq lakmia e njerëzve. I më bën më lakmiçor, i më bën më të padurueshëm, i më bën më më të pangopshëm me kështë mëral Allah në falte, pasaj kë ka sjell edhe efekte tira nësure negative, më shumë ka zili se dashurije kështë mëral, por nuk duhet më udërzu, nëse në qofë se doon,
ka fillu me u shfaq një situatë e zëm, një situatë errët, ne duhet me luftu kundër saj. Ne duhet bashkërisht me u bashku dhe me fillu me dëshmu se ne jemi për dashuri, ne jemi për respekt. Në që se nuk bëhet kjo me masa të gjithat njerëzve, s'paku me individ, unë me ty, ti me atë, ky me këtë. Ne që po e kuptojmë barën e kësaj situatë dhe po e kuptojmë sa e vështirë është bë kjo kohë, ne duhet luftojmë kundër kësaj vështirësie, që t'ja lecojmë vetët e tjera. Me lejnë Allah Gjelloj e dalim, në që se jemi të përkushtuar, jemi të sinqertë, po fatkesi është kur njerëz të qërë ketë u prish, qka ka këtë, edhe e kjo është me e keqe, mos i bashkan gjithë keqes, mos i bashkan gjithë, mos i bashkan gjithë rësirës, lufta me një qiri, me një qiri. Kur nalët rrima në këtë shpi nalët rrima, ti me një qiri rezistën të tërët, apo? Ama nuk e pranan këtë tërësir. Me një, andaj, si kur se thot një mendimtar bashkor, shumë një fjallë të meqme, thot, mos re duke e malku ersiren. Mos të ju prej shko, apo? Po thot, ngritu dhe ndizë një qiri vla, apëton. Kaq, atë ko që po e shpenzon, atë ko që po e shpenzon, dhe atë mund që po e apë duke malkua, duke shajt, duke uankua, duke qajt, ngritu dhe ndizë një qiri. Unë një qiri, ti një qiri, a një qiri bëhet lamp, një lamp pasaj bëhet fener, pasaj feneri bëhet ndryshimi i madh dhe pasaj bëhet dielli. Bëhet dielli që këtu arsira pasaj humbi, nuk kanë prezin në mesin e një zonë. Nëse përket dytës, e di që njerëz kanë probleme me polen, por dua të them që mirë është me shikuar alternativa tjera. Për shembull, sot ka alhamdulillah shumë medikamente që realisht ndihmojnë në rregullimin e alergjisë së shkaktuar nga poleni. Njerëz marrin injeksione ose ka hapa ose ka preparate të caktuara të tjera që realisht e qetësojnë do të thotë gjendjen e kësaj alergjie. Për më mirë është këta njerëz pak që janë me umor me trajtime mjekësore dhe me namet lisi bukuria e tij, me namet hija e tij, me namet hijeshia e tij, sa me për shkak të pastërtia e kësaj rrugë. Gjasë nëse fillojmë për zalë rit njerëz me prej lisa me shkatur pyje, nuk di pas çka jeta pun. Realisht nëse duhen me prej, nuk prish, fatalisht nuk është haram e ndaluar, nuk po them që është haram. Lejohet me prej nëse ka interes dhe ka dobi me prej. Sepse ku njerëz përfitojnë nga druri i tij, përfitojnë nga hapësira që ka pasur ndërsa ndërtojnë diçka. Os nuk po them që nuk përfitohet, por kam dëshirë që mos shkojmë te ky mentalitet i rrënimit më një herë aftën. Po. Mundohem me mbajt të ndërtuar diçka duke munduar që të ndihmojmë edhe të tjerëve. Nëse bëhet më drejt shumë ndoshta shqetësues dhe filloj me pas me ndikime për masa të mëdha tek njerëzit në kuptim të alergjisë dhe të ndikimit të shëndetit natyrë, atëherë edhe me mendu për me prej nuk do të ishte diçka fetarisht e ndaluar. Qartë. Vazhdojmë me tjetër telefonat. Alo, më ndrama. Alo, me mama, selam aleikum. Aleikum, selam. Më fali, kam dy pyetje për hoxhën. Për hoxhën. Ashtë nesër nata e madhe dhe apon ma gjeru ditën e nesër. Po ashtu dhe sa bohen kur është mas mire me falë të lënku, se dikur sa gjësore para lindjes djelet. Po, qartë ta pyetje tuaj. I falinderet. Në cila shtu edhe juve që telefonuat. Nesër shënohet nata e Isra dhe Miraxhit, domethënë shënohet ajo ngjarje e madhe në kohën e pejgamberit sa më mërkullie e madhe e udhëtimit të tij drejt qiellit, domethënë udhëtimi i natës është një rast me jashtëzakonshëm, kemi trajtuar son kujtohet edhe ne këtu në këtë emision, domethënë këtim dhe kjo natë domethënë në kohën e pejgamberit nuk është një specifik të posaçëm, domethënë nuk është transmetuar se pejgamberi son e ka veçuar këtë natë. Po sot tek një shënuar domthonë duke përmendur këtë natë, shënuar duke ndoshta ligjëruar hoxhën xhamia duke shpjeguar njerëzve për këtë natë, duke shëzuar situatën për këtë ditë apo. Sa nëpërket neve si musliman nuk ka ndonjë adhurim i posaçëm që duhet të përkushtohemi këtë ditë. Mirë po, përderisa në natën e Isra dhe Miraxhit për shembull, është bërë obligativ namazi. Apo andë kjo ditë shënohet me namaz. Mendoj që letjet një piknisje e pendimit tonë për ta përmesu namaz të mamë. Dhe njerë mëndoj, a banë me buhal dhe me agjeru, pëllim këto anë është njerë, heqë, nuk përdu të hinë ato detalet, ashtë qka mirë, qka nuk ka mirë, kështë më rrëdhë. Isra dhe Miraxhi është e letë me namaz. Hajde po e bojmë për nesër, piknisje, masin këtë ditë, në këtë natë, pasi kështu shënohet, apo është nata e Isras, nata e namazit, t'jemi nga ta që me të vërdit, e rishikojmë qëndrimit të ndër namazit. Edhe në kuptim të sasis, apo falemi pesko, edhe në kuptim të kvalitet, apo falemi si duhet, edhe në kuptim të nafileve, edhe në kuptim të ndikimit të namazit të këni, gjitha këtu, a janë përbërsit e namazit të këni, apo jo. Përndaj, përndaj që këtu rast do të me ishqizu për mirësim të situatës, për vedisim, për këtim të kalau gjelë dhe gjelalu hafën.
E pastaj në kuadrat e kësaj që ka me pendimin, me kthimin, çka do të qoftë që njëri bën, nuk ka në kurrë diçka keqe, po nuk duhet veçuar këtë ditë me diçka specifike duke menduar se nëse e bën sot është më se opse nesër. Se nuk ka ndonjë specifik në gritet e shpërblimit kjo ditë në raport me të tjerat apo. Mirë po, çdo punë mirë që njëri bën tek Allah pranohet inshallah. Se dhe kur është koha më e mirë për ta falë. Sabo, domthon imsa kur është shënuar në takvim. Dhe aty është e precizuar 20 minuta pas imsakut apo vendar gjysmë ore pas imsakut, hyn koha sabon. Dhe vazhdon koha sabot derisa të lind dielli. Do thotë, këtër kjo kohë është koha sabot. Nuk është mirë me afru sabon, domthon shumë afër lindjes. Po minimumi le të jetë dikon gjysmë ore para se me lind dielli. Dhe gjysmë ore pas që hyn imsaku. Këto gjysmë ore jam marr kësaj ndër kësaj ore, e mirë si kudo që të falin çollë është hajër është mirë. Tatar, kjo hoqë është telefonata e fundit dhe njëkosisht pyetjet e fundit për emisionin e Santom, duke i falendëruar që edhe Santa ishte pjesë e këtij emisioni. Allahu shpëlbojë, falemirësi për tebe, kemi zotë të rrojtë. Amin, gjithashtu. Atëherë në rrua shkues, do të përmbyllim emisionin e Santom për të lënë një tjetër takim të hënën e ardhshme në orat 20:30. Deri atëherë, selam aleikum dhe mirupafshim. Wa innaka la'ala khuluqin 'adhim.